Torta me biskota e shpejt dhe e lehtë për të përgatitur. Kreçka duhet të bëjmë është që fillimisht vezët e sheqerin të tundim së bashku, pastaj të hedhim vajin, qumshtin dhe kosin. I përzijim dhe gradualisht e shtojmë miellin, nishestën dhe plorim përpjekje. E kalojmë në tepsi dhe e pjekim. Në anën tjetër e përgatisim pudingun, duke hedhur sheqer dhe nishestë, e përzijim dhe e lëm që të ftohet komplet pasi të zihet. Shtojmë margarinën, e tundim me mikser, hedhim kremën plorë të vanillës dhe qumshtin. Në anën tjetër përgatisim edhe çokoladën, ku e shkrim me pak krem të zirjes dhe me masat e fituara e lyejm tortën. Sipër i vendosim edhe biskotat nga liri, çokoladën e ftohur, e lëm në frigorifer disa orë dhe e shërbim. Ju bëft mirë nëse e përgatisni. Cheesecake me boronica, i shpejt dhe i lehtë për të përgatitur. Kreçka duhet të bëjmë është që fillimisht biskotat sempre, ti përzijej me gjalp të shkrir, pastaj i kalojmë në tepsi duke i rafshuar mendimin e një gote. Ja krijojmë edhe muret anash dhe e kalojmë në frigorifer. Në anën tjetër i bluajmë boronicat me pak sheqer, mascarponën e tundim me mikser, shtojmë edhe kremin e kuzhinës dhe boronicat e bluara. I përzijej mirë. Shtojmë edhe gelatinën që e kemi tretur në ujë paraprakisht dhe masën e fituar e hedhem tek peta. E përzijem dhe e kalojmë në frigorifer përsëri. E shkrim edhe çokoladën, unë kam përdorur çokoladë të bardhë dhe vendosim me kujdes sipër cheesecake-ut. E lëm në frigorifer gjatë tërë natës dhe e shërbim. Ju bëft mirë nëse e përgatisni. Torte urite, një recetë që unë e përgatis shumë shpesh dhe ka shije fantastike. Kreçka duhet të bëjmë është që fillimisht vezët e sheqerin të tundim me mikser, pastaj të hedhim vaj, qumësht, i përzijem, e hedhim miellin që e kemi përzier me plohër për pjekje dhe kakaon. Masën e kalojmë në tepsi dhe e pjekim. Në anën tjetër përgatisim pudingun, të cilin e lëm të ftohet tërsisht. Në një anë tjetër përgatisim kremën e vanillës, të cilin e përzijem me pudingun që është ftohur. I shtojmë edhe krem bananet lire që i prejmë në copa të vogla dhe i përzijem me mikser. Marim petën që është pjekur, e prejmë në këtë mënyrë dhe ja largojmë brëndësin. Tek peta vendosim pak krem, si për vendosim bananet, pak krem për sëri dhe te kremi që kam betur vendosim thërmijat e tortës me të cilet e lyem tortën komplet, kurse me pjesën e mbetur i hedhim si për tortës. E lëm në frigorifer dhe është gati, ju bëft mirë nëse e përgatit. Rolad me zhele nga lire, e shpejt dhe e letë për të përgatitur. Kreçka duhet të bëjmë është e fillimisht ta përgatisim pudingun duke bërë bashkë qumshtin me sheqer, e trejtim mirë, pastaj i hedhim edhe kakaon. Pasi të zihet, i shtojmë edhe margarinën. Në anën tjetër përgatisim kremën përzierje me krem të vanillës plohër. Masën e pudingut e bashkojmë me biskotat e thërmuara, e shtrim petën në këtë mënyrë, pastaj në mes i vendosim kremën e fituar të vanillës. I vendosim edhe zhelet dhe e palosim në këtë mënyrë. E lëm në ngrirje për disa orë, para shërbimit e lëm në frigorifer për pak dhe është gati. Ju bëft mirë nëse e përgatisni.